u shfaq duke qarë Beatrix Ramosaj merë mbështetje nga mamaja e këngëtares së famshme. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqipe. Në fillim të kësaj jave, Beatrix Ramosaj bërë një deklaratë të fortë që pas daljes nga Big Brother VIP ku tregoi për gjendjen e saj emocionale të rënduar si pasojë e bullizimit dhe ofendimeve. Riksa bëri thirrje që kjo gjë të ndaloi dhe madje disa momente gjatë videos u shfaqe për lodhur. Këngëtarja mori një mbështetje të madhe nga fansat dhe personazhet e njohur publik, ndërsa së fundmi ka marrë dhe mbështetjen e Vera Orës, mamaja e Rita Orës. Vera ka publikuar videon e Riksës me fjalët: "Dalni bullizimin, shëndeti mendor ka rëndësi." Beatrix ka ripostuar mbështetje nga Vera Ora duke shkruar: "Faleminderit, kjo do të thotë shumë për mua. U zgjova këtë mëngjes me këtë postim kaq të rëndësishëm për të gjithë ne. E dim që bullizimi ka rënë të thella, sidomos në një kom të vogël si ky i ymi. Siç e dim edhe që ditë pas dite mund të bëjmë një hap përpara për të tekaluar atë. Të njohur, të panjohur, publik, jo publik, më besoni një koment dashakeqës, dhëmb njësoj. Faleminderit Vera Ora për ulem para gjithë punës suaj, për shëndetin mendor dhe të drejtat e njeriu. Inspirim." Pas këtyre fjalëve të Triksës, Vera Ora ka reaguar sërish duke thënë: "Jemi kombi lart, kemi traditat forta dhe rini të bukur. Hajde të ndihmojmë njëri tjetrin pavarësisht kush është në pyetje bullizimi s'ka vend në vendin tonë." Edhe këngëtarja ka shkruar: "E vlerësoj zemrën tënde të mirë dhe përpjekjen që po bën për të ndërgjegjësuar rreth shëndetit mendor. Faleminderit që je një zë i fortë dhe që dëgjove historinë time." Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.